Kjo marrëdhënie intime e ti i kishte rënjët në drejtsinë shqiptare, se për cilat arsye u bë ajo pyetje, unë këtë nuk e di. Por kjo është regjistruar me audio dhe me video në gjykatën e posaçme, që do thotë tek seanca e fundit ndaj Ardian Çapjas dhe kjo seancë i parapit. E pyeti në lidhje me një marrëdhënie të aluduar apo të dyshuar të tij me një. Jo, po si ja tha, si ja tha. Mos po pyet më shumë, më shumë. A ke bërë gjë i themi ndonjë prokurorën në Elbasan? Nuk jap më shumë detaje, por nëse jetë tezës tuaj, pra nëse shkojmë tezën tuaj, kush mund t'i kopjonte përgjimet? Dikush, një person i besuar, i Ardian Çapjas brenda prokurorisë. Pra, dhe mendoj që ndaj unë lidha, por unë shkoj deri këtu, pra unë jam deri në këtë pikë. Në këtë pikë nuk hy mandej sepse realisht jam në pamundësi dhe nuk kam asnjë provë që të shkoj më tej. Por kjo pyetje u bë dhe pati një tension në sallën e gjyqit sepse te i kalonte në fakt objektin e gjykimit. Ishte një histori që nuk ishte lidhje. Më pas Ardian Çapja hodhi akuza të forta ndaj prokurorit të çështjes së tjera me radhë, por këto nuk i marr shumë në konsiderat sepse çdo i pandehur mund të ketë akuzën ndaj një prokurori. Gjykatësi po shantazhon të pandehur. Jo gjykatësi, prokurori bëri një pyetje, nuk po bëri një shantazh, bëri një pyetje që mund t'i blej gjykimit. Po çfarë mund të blej gjykimit të personale? Atëherë strategjia që ndjek një prokurori posaçëm për të provuar akuzën është strategji e prokurorit. Prokurori mund të bëj 200 herë të njëjtën pyetje. Pastaj japi fjalën Currit. Vetëm me këtë mister që krijon kjo ngjarje, Peka, që është akoma e veshur mister, minimumi po të kishte këtu produksione që shëgjërojnë me, e, minimumi 8 episode në Netflix, kjo dhe ishte një perle pa parë. Është e bukur kjo, gjithmonë prokurorët bjerë në dashuri me krimi. Jo? Po të merë me përgjimit të Aulantit. Jo, përgjimit më jo, është thriller erotik. Zoti Pega. Një herë ke pati dikuar, sepse dhe të jesh korrekt në mënyrën se si e relaton që është. Minimumi 8 episode në Netflix dhe ishte një perle. Jo, të lutem, sepse ne jemi gazetare dhe gazetare në bëhen të faktet Zoti Pega. Po pra, dherë tani faktet kemi të faktet. Absolutisht, unë kam thënë, dherë tani kam folur vetëm me faktet dhe do vazhdoj, se këtë gjë kam bërë gjithë jetën. Zoti Pega. Numri që ne lexuam, është gjykata ka pasur përgjigje. Është vendim numri. Është i Taulan Ballës. Nuk po them atë gjë, po them gjë tjetër. Po them që në mënyrën se si relatove dhe një konotacion. Vazhdim pjesën e bisedës.